Zoti na nimoftë, Zoti na pështoftë, Zoti na të filloftë. Amin, o Zot. Se s'jemi kurkun rrugë, hiq, të Zotit. Qysh njeri shtet venin e vet me hup. Hajt. A bon që kjo? Hajde se dojmë Kurtin, për e tjetrin. Për të i bënë gjonë ma të mirë hiq, shko ka dush. Me qitë ligjin. Shteti me qitë ligjin. Të na unë të edhe bërllogu na kam një. Se unë në Fushë Kosovë si jetoj. Po. Me po bërllogun që sillet ato të lunë me. Po thu që tuta na ka majtë? Vallahi tuta krejt. Se në atë farë vaktin s'kemi guxu, duhet me kqyrë kush e di ku a ka milic, anë më kalua. Tash s'u është për milic as për gjyq, jënë prisht krejt, s'ka sen të mirë. Përshëndetje. Ju jeni? Islam Tërholla. Uh, Baca Islam nga je? Koliqit. Uh, sa ka ndru koha sodit me kohën kur ke qenë ti i ri? Shumë ka ndru. Se unë 80 vjet i kom. 80 vjet? Po. Kush e ka bo kohën me ndryshu? Njerëzit ka ndryshu apo koha ka ndryshu? Jo, valla njerëzit. Se koha jo. Njerëzit e bijnë kohën vetë. E vërtet. Koha ka qenë para luftës, na kina hangër me një sahan, me një pjatë, me krejt familjarët. Sot nuk dojnë mu pa njeri me njeri. Çka na kanë ba këto një? Çka kanë ba këtë kohë? Po të kallxoj, mas pari këtu në krye u prish. Kryesia u prish. Ke po sheh çka po bojnë nërmjet veti. A, shteti? Shteti shkurt. Shteti i ka prish popullin, vllaznillakun të krejt. Shteti i ka këto punë n'dorë. Çka kishe bo ti për me ndru qëtë sem? Mu kthy apet në kohën qysh jena kanë, me dashni, me respekt. Po, po të kallxoj. Me qitë ligjin. Shteti me qitë ligjin. Të na unë të edhe bërllogu na kam një. Se unë në Fushë Kosovë si jetoj. Po. Me po bërllogun që sillet ato të lunë me. Pej nesh, se pi të pej havoje s'vjen. Jo, jo, pej havoje s'vjen. As dikush tjetër s'e bje aty me derë, po jo. njerëzit që janë që aty. Veç njerëzit. Tutë s'ka, kurgjë s'ka, salamati, vrahen nërmjet veti, s'e don njoni tjetrin, pa tutë s'ka. Po thu që tuta na ka majtë? Vallahi tuta krejt. Se në atë farë vaktin s'kemi guxu, duhet me kqyrë kush e di ku a ka milic, anë më kalua. Tash s'u është për milic as për gjyq, jënë prisht krejt, s'ka sen të mirë. Se duhet me qitë ligj të rreptë në re? Veç, tuta një në ma, s'po në ma, këtë tjetër jo. Se na jena konë shumë mirë, se kishëm tutë, që tash s'ka tutë. E tash, çfarë menimi ki për ato njerëz që pi çujnë prindt nëpër domet pleqve, nuk po dojnë me jetu me ta, pi ndajnë, pi lanë vetë, fmit, nuk u kon adet i joni ky i shqiptarëve. Jo, valla, ky adet s'u kon atëherë. Atëherë kanë respektu të moçmin, sot s'e respekton kurkush. Po edhe që ato kanë m'u ba apet moçëm. A, apet këta kanë m'u bo të moçëm, nuk bjen men po vonë. Na kalojmë. Çka kishe ndru te që kjo puna e respektit prindrit? Vallahi që nuk e do prindin, mos e mëno hiç. Unë e tham nëse s'e do ti familjen tane, s'kish ka më m'dash Jo, jo, s'kam çka dosh si ty. Jo, se As ti mua. E vërteta. S'ke pa familje, s'ke kurgjë, familja sot s'është në rregull. Unë e tham, i shkon, po ta tregoj një farë, ma tregon, tregun... Ti, ti ma ja ti. Jo, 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 vallaj ti di ma shumë. I shkon njani edhe kish desh me myt babën e vet. Edhe kur e çon me myt aty, thot mundësisht edhe nja 2 metra ma poshtë që të e ku myt babën unë. Të që e there ku myt unë, që ma ne. E, kjo ka do me thonë jetë madhe, por njerëzit nuk pe kuptojnë. Kanë ne lo edhe ata. Goli më si. Edhe këta që ka rini, që nuk bjen në dhe, kanë më ronë që tënën. S'ko ka shka. Jo, s'ko ka shka, se ti pleqni e ki me shiju, Se neve, deshte s'deshte. Ai na ka fal, ai na merr. E vërtet. S'kem ku shkojmë tjetër. Faleminderit që ishe pjesë e jona, be çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve, kudo që janë? Valla njerëzve u kisha thonë me deshë që shënë se s'ki ka më shku. Edhe që ka qeveri, çka është të bo me këtë senën, Kur ty ben na s'i kemi s'janë shplu që të të në të sasën. Të e shplu që që shëtë, po që e zinë të nëmë. Po, Qysh njeri shtet venin e vetë me hupë. Hajt. A bon që kjo? Hajde se dojmë Kurtin, për e tjetrin. Po të i bëne gjonë më të mirë, heq, shko ka dush. Se po, po duken meritat e këtyne. Po thu që Kurti o ma i mirë, ja? Ma i mirë e vallahi. Çka e ka dallu pi, pi partive tjera? Ka pa, pa e shliroj venin atje, edhe të e gjuhën krye tëndit. Se më konë me një mua, po për e shtyn, për i gjuhën, s'pe lonë më punu. Hajde, hajde që na, apet, hajde që po dojmë to. Qysh me dish to që 20 vjetë që, që na kanë bu. Këshirja donga të porëve na me, me 200 euro, 170, të nxirë, rrugë. S'kanë vallahi kështu. Unë nuk di, në kosha dallash, thumë je dallash. Jo, vallahi mirë e ki. E, thumë që je dallash. është e drejta gjithë se Po cilët me fol. Qysh më punu është shqiptari me, me, me shkotën e prej familjen krejt. Ku, ku, A, a bon kështu? Zotin na nimot, Zotin na pështoft, Zotin na të filloft. Amen, o Zot. Se si jemi kur kon rrugë, heq, të Zotit. Se muslimoni këto sene si ka bo kur, as si duhet me i bo, heq. E çfarë mendimi ki për ata që janë largu pi islamit? Vallahi, po të kallzoj. Qa me i bo? S'di qa me i thonë. Muslimon aj, muslimon unë, tash nuk dihet kush e fiton. Se ne dim as ti, as unë, as aj. Ja të po thujnë se na musliman, A, jemi musliman, do pe e kanë braktis do feja. Vallahi, aj që ka braktisi mjere aj për vetë. Se kem pranuana fejën islame. S'kem ka shkojmë, na ka duhem t'jepëm, pe këto s'kem ka shkojmë. Se deka na vjen, si të parëve tonë, edhe neve. E vërtet është. Kush ka lind ka me vdek. S'ka tjetër, pa shybe heq. Edhe sholla vinë në rahmet që që shujt. Pse mos me pranue këto po, po zhagitin punë kështu. PDK-ja, LDK-ja, pse? Kur e kanë fitu ata, kur kush i ka pengue? E këta pse? Për çka? Po mujnë edhe e nalin. A, Mujnë edhe e bllokojnë. e bllokojnë, e, e kanë blloku, s'pëlqojnë, më punua. Çka do të me bo na si popull? Se na mas shumë ti vujna na. Populli, po të kallzoj nuk, edhe populli është së mirë. Se populli duhet me gjetë vetë me qitë. S'ka kësë lojnë është me shtetë tonë. Me nëzi kena fituar një herë, tash hajde me hup. Edhe, edhe kemi hup edhe për para, këshin hup qështu. Pse kështu për para? Se pet vatoni për para? Porja së kur që vjen, shkon. A kanë marrë pare që ata ballë, ku i ka? Edhe tenë vorret ka më shku që aty i nolin, ai ka më hi ato. Ja ka me hi I valla. njeri ai për veti që ka më hi që ato. Se shko me ti në zjarm është. Po thua. Se unë babën hoxhë kum pas. I mjeri ai që unë gjithë që atë shkon, se krejt këtë vatan i konë qofë. Këtë qofë i konë. E vërtet. Do të më punu drejt. S'pe menoj vdekjen më duket. E se jo s'pe punojnë, se me pa punu Jo se se bojnë. thuj s'kena me dek na na shti kor, A. na shti thujnë e bjen shejtanin me, me pare, mja fal dekën. Shejtoni me që ato ka më mitë. Tani kopet me to, se i thet, a përshe që më ke bo? Thet, ja, a më ke po? Ju, pse më ke ngu? Pse orë mas mi? E ke, e ke ditë që jam shejton? Ha, mirë e ke thonë. Po në babën hoxhë e kum pos. Çka thoj ke babi yt? Baba jonë që ka fol po dolin. Për i men. Po vëllo. Çka ka thonë i fjalë që halo s'ka dalë e na pritet për me dalë? Po shihet që rëku shku ati. A përshe? Pes kat. Kjo bino. E zinoja. S'di që ka në sillet heq. Si jemi në rrë. Faleminderit shumë bas trujt Zoti. Faleminderit edhe për Faleminderit ju. shumë Zoti trujt. E ju të dashur me që rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë.